poshtë të njëjtat. Krahasu me daljet apo në ora 9, 11, 13 e kështu me radhë, raportimet që patëm për raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale edhe sot, shifeshte se ka një abstenim, posaçërisht të komunat që janë me shumicë shqiptare, por me gjithat e krahasu me daljen e raundit të parë, për të njëjtën kohë, dukeshte se me të gjitha gjasat do të arrihet cenzusi, dhe unë tash informat të sak nuk kam, po sigurisht ju e keni, sa ka qenë dalja deri në 17, sepse po udhtoja. E mora me shënim 42%, pra është dalja. Ashtu. Ndë njëherë KSZ-ja dinte të jep përqindjet për, të themi, 2.000 kuti, edhe pse ka 3.000, por gjithashtu, them, trendi, në qoftë se ky trend në 2000 kuti thot për mbi 20%, ai lart poshtë është i njëjti me ndryshime të vogla edhe në të gjitha kutit. Kështu që krahasu me daljen e raundit të parë, pritshmëria është 23-4%, se do të jetë, dhe që i bie se nuk do të jetë as, të themi, ndonjë mungesë shumë e vogël për të thënë se kaloi për shumë pak, apo 3-4% në qëfë se kalohet, nuk është pak, por me gjithate mesajji është i dërguar, sigurisht, kuptohet për ata që gjithë e dim, për shkak të një retorike krecisht të papranueshme, që i kalon edhe ato kornizat e fushatës, apo në fushat, themi ndo njerë lejohet diçka, por asesi dhe asparafërsisht deklaratat të këti tipi të kthejmë Macedoninë në duart tona, se apo kjo nën kuptoheshte se na e morën shqiptarët, e si kur e pas kanë dërgu dikund, kupton, po Macedonia do mbetet në vend, do jetë këtu edhe pas tyre zjedhjeve, dhe insistimi i shqiptarëve jam i sigur se do tjetë në drejtim të ndërtimit të partneritetit të Mirëtfillt, dhe nga kjo nuk ka dilema. Besoj se edhe ato deklarata, veprime edhe të partive tjera, po këtu tash nuk jemi në heshtje, mund të edhe t'i përmend me emra, jemi në Kosovë, të partive opozitare që përbëjnë vlenin, dhe të cilat ishin në drejtim të asaj se ne jemi me siguri pjesë e qeverisë arshme e kështu me ratë, që ishte pak e si pas meje e pahishme, po edhe si pas opinionit dërmues, sepse akoma pa u zhvilluar zgjedhjet nuk ka hije të bëjmë deklaratat tila, mendoj se edhe retorika e tyre do të ndryshoj, sa do pak, sepse pritet që rezultatet të jenë ata të cilat do të bëjnë shumë të më të vështirë këtë koalicionimi, cili po deklarojnë se është tashmë punë e kryer, por të shohim. Do të kemi kohë të analizojmë edhe tutje, njëra nga elemente që u përmendë, pra,